ki pra që bëre qështu? Të kom thonë që nuk shkoj me balona dhe s'shkoj. E di që si të niset balona mu lukthi myt, më plas tu sa që atje. S'shkoj me balon. Ja që u shkoj gjema një autobus e s'të vi në Kosovë. He, ku je fisnike, he? Autobus veç për ti me ble. O, kush më kete? O, si që u gjema një autobus ose dalë këce në drejtarën tu. Në tu këce. Mos të dhim shpyrti, që u shtar flutura bënë në Spider-Man, haj. Po, atë që ta është, po, në ty? E, s'më e që që. Në të pas gotën. Ja. Që ta shumë e tjeshe? O, të dollë, oj, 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 një. Gja, një me ki, për një me ki, ja, ty, për shtik, po. Pikë më zdo të të vro. Ke e prishë, edhe tjerë të në prishë. Po, ta ta të tele, kohë e kam në bo. Ma mirë e ki që u gjema një autobus. Pa tokë po dhe më shku. Jenë hava. Bresht, 7 milion të rëpshin. Që është është kur t'i halish gratë, e qojnë shurën për pjetë, masa një s'ta marrin dorë. Alo? Bim një rajtë, them? Biba në telefon. Qa me të ardha të... Me qa bib mëre që... E për, ha, ha, qa ashtu? E, thash t'jo veti kështu, mësa ka nesër nisje për kësë? Po, po, ka dalë, po ka dalë, a gjallë, ka dalë, se nuk e kam jetë më nisë për të në qytetet e Gjermanisë, unë fotokopje së në bona. Unë në Frankfurt jam. Po. Ku tash qysh me të kallëzu, më ku... Jam përballë të në ndërtesat më oja, për din. Do qika për që dalin aty, do zemra janë e do. Ha, që, po dhe... O ko di, unë tash qysh janë aty, do dalin verë, do djesht, qaty. A për din. A në 10 du të më konë aty, a? Aha, a më rështë më që më dheti? Po më qysh më më që hapi. Vete ka nevoj me marrë buk me veti. Jo be, kjo kuqka. Po vetë, bo, bo, po ta ta ka nevoj me marrë. A? Po? Po? E po mirë dhe? Mirë po. Haj, të urime vitin e ri të tonëve, hej, për të mirë. Po, tha, kejt të tonë e kemi. Me buk, me hongër, me pi, me fjetë që aty, me tualet, me kejt i kishin që aty, më s'ki nevoj me marrë kur gjë mas viti. A po që se ki ma mirë me ngu mu të në herët, kom thonë. Po, na. E, pra. A, E po për qoftë tash, a? Normal. A, drejt. Nëse dëni me udhëtu mirë edhe është lirë, udhëtoni me agencionin Bini Reisen.